الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أنيسم edhe sot me lejnë Allahu Gjeleshanu, me emrin e të madhit sot, me emrin e ti që të punë, ka begatim, edhe ka përsa smërim, pa emrin e ti, nuk ka bereqet dhe nuk ka begatim. Pa që edhe bekime dhe zotit, qofshin me profetin tonë, dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e ti, me shokët e ti, dhe me gjithë besimtarët dhe besimtarët, e si kjerë cilët mundohen të ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër edhe motra muslimane që jemi prezente, në radhë të parë, pas falënderimit për Allahun Xhaleshanu, falënderojmë edhe mysafirin ton, Hoxhën e nderuar Ibn Sam, Zoti shpërbleft për mundin, për hapat që ka hedh, në afruhetemi u përgjigj ftesës sonë, e lutem Allahun Xhaleshanu të japë mirësinë këtij jetë, pafund edhe në jetën tjetër. Ati edhe mysafirëve tjerë që janë prezent sonë. Lejnë Allahu Xhaleshanu mund, si çdo javë, xhamin tonë kemi pas të ftuar, o xhallar të nderuar, Zoti i nderoft edhe Zoti i shpërbleft me mirësi pafund ashtu siç ti i madhi Zoti të shpërblej edhe të nderoj në këtë jetë edhe në jetën tjetër. Por gjithashtu desha që t'ju falenderoj të gjithë dhe juve, Zoti ju nderoft edhe juve, Zoti ju shpërbleft me mirësi tek besimi juaj, tek feja juaj, tek familjet e juaja, tek fëmijët e juaj, tek pasuria juaj, që keni marrë edhe juve pra mundimin me që sot prezentuar dhe çdo natë prej vetëve tona siç na keni shoqëruar pra, sepse juve ja shtoni edhe më tepër bukurinë këtyre mbrëmjeve të mrekullueshme dhe të kënaqshme. Pa më burko, e dhe kemi thënë këto netë në kërnetët e mija, se ne jemi bashkë dhe natu, mos jajmë kohën në mjësafirin dërruar, por e lusë Allahu Xhaleshanu që edhe i, edhe ne vetë gjithë për këtë prej fjallën e ti, tema sot është me qëfar zbutet zemrë. Në këtë kohë që jetojmë njerë, mos të jepër në kemi nevoj që zemrë ato t'i zbusim. Në raport në Allahu Xhaleshanu, në raport me njerëzit, pra me njësat, për më të e për jadim fjallën Hoxhës, Zoti e nderoft, Zoti e shpërbleft, edhe ju me Zoti e shpërbleft. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu salati wa tamu taslima ala khayri khalqillahi ajma'in, نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. الله جل وعلا فلنروي دعوت بريتين دين لفالك الكل. فلوسم الله جل وعلا شهر فرسان في نتي نشتون بغاتي نكتبوض مبوض التتر ناروان كجدو يكيش. فرصا دوقاتات لتيمة شوكش من محمد صلى الله عليه وسلم بفاميل نتي بشوكا dhe të gjithë që ndihim këtë rrugë dhe rrugë dhe fundë të kësa gjotë. Pas të ndrimit Allah të dhujallë, përndroj hoqë në ndërruar, hoqë Bilalit dhe juve këtu si që matri, që në këtë ndërruar për ftesën dhe prezencën e muaj, ndër dhe së Allah në madhuar që në bashkan vërdimisht në të harim, në të mira, të apën nga ata që Zoti përdorë në nështrim dhe ti dhe në shërbim të fesit ti. Tema që është kërkuar se të flasim për te, është një temë që nuk është si kurse tema tjera. është një temë e cila i ka veçorit dhe karakteristikat e saj që e bënd të daluar veçan nga temat e tjera. Një nga këto karakteristika dhe veçori që i ka këtë temë është se asë një krije se Allahu dhe Azogjel, pavarësisht, sa ka arrit në nivellin e devëshmëris, sa ka arrit në nivellin e afrimit e kalajët dhe uala, nuk ka asë një kryes e që nuk është në kërkuar nga aja që mos t'i përgjit ftesë së kësaj tepër. Andaj, edhe vetë Allahu Gjellë Gjellalu hu, në Kurane ka përmen, se edhe nga i dëmuari, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kryesa me devëshme, kresa në apër të Allah të të gjelë, kresa me e ditë për Zotë Gjellewala, është kërkuar nga ajë që të kujdesit për zemër e ti dhe të kujdesit për bucin e zemër së ti.
Nga sa Allah Gjellë Vala ka parlenuar edhe të dëmbur e ti duke I thënë Vala u kumëta, fatën, kali dhe në kalbi, le në fatën të më lëhaudit. Për ta kishe zemër në ngurt, dhe të ishe arrogant, këta ashab, këta shokë, këtë sukses që e ke arrit, nuk të ta e arrijekur. Andaj, mundësia që të forsuat zemra, dhe mundësia që të ngurcuat zemra, nuk është për kategoritë saktuar njerëzish, për ajo, përfim vetë nësaj të gjithë dhe kategoritë njerëzve, të diturit dhe të paditurit, të vjetërit dhe të rritë, meshkuj, burrat, gratë, femrat, madje dhe pejgamber të Allahut azza wa xhalla. E dyta që duhet të përmendi në këtë hyrje vlerësuar është se me gjithë që këtë temë ka qenë gjithmonë interesante dhe kërkuar, dhe sikur që e përmendim edhe nga vetë dërguari sallallahu alaihi wasallam ka qenë kërkuar, mirë po ka dalluar kërkesa dhe nivelli kësaj kërkese gjenerat pas gjenerate. Po ka qenë kërkuar dhe në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë kërkuar dhe në kone tabiin dhe selefit hershëm, mirë po asë njëherë nuk ka qenë me kërkuar se në kohën tonë, për shkak se janë shtuar thirrjet, janë shtuar mjetet, janë shtuar sebepet, janë shtuar të gjitha elementet të cilat e ngurcojnë një zemrë. Dërsa në anën tjetër janë paksuar si asnjëherë më parë mjetet që e zbutin zemrën. Prandaj asnjëherë nuk ka qenë më vështirë për një besimtar të ruan zemrën i stabile dhe të butë, të zbutur që të sqarojmë çfarë ne kuptojmë me zbutjen e zemrës, por duhet të mësojmë se asnjëherë s'ka qenë më në krizë kjo zemrë jonë se sot. Nga se e qovë se marim vetëm aspektin e kësaj bote, sa është zbukuruar, sa është joshur, sa jenë hapë mundësit shumë ta që besiktarit të lakman këtë bote, do të në bëtë e qarta e që e përmendë. Andaj, është përmendë, si kurse përmendë dhe Ebiu Rahimullah, se për para kam dalë në tregun e Bagdadit dhe kam thirë me zëtë i lartë duke thënë, me në kasa kalbuhu feljandhur i la vajji Muhammed ibn Suka. Ati që i mbursuar zemra, le të shikon në ftyrën e Muhammed ibn Sukas. Ka qenë me një nga djetarë që, pa dëshim, të shikuar në ftyrën e ti të ka kuptuar Allah razë në gjelë. Qarë në kuptan kjo? Kënë në kuptan se gjithë mund muslimat të nëmarë për këtë temë. Ma dje, ka qenë një tretim publik i kësaj temë. Të gjithë janë përfrim në procesin e zbutjes e zemrës. Mirë po një gjithë tjetër që e përfitojnë nga kjo është se fakti që është shtirë të kush ka me mojë. Jepë e kuptu se nuk ka qenë krizë kolektive, por ka qenë një këshirë individuale. Kush do që ka me mojë? Në kështu kërë drejtojme në kuptojnë numër në pak të atyre që kanë qenë përfrim në këtë problem. Dhe e dyta, në kursia në qovë se ka ndonë, ka qenë një niveli si përfaqësor. Dhe tonë është mjaftuar një shikim të në dikujt e që zbutë e zemra. E që nuk mendoj se li që ndrojnë kështu. Prandaj, sot njeriu nuk ka mundësi edhe përsikon të ftyrën e Bubekrit me këtë në kursi të zemrë që kemi përretu nga fërkim me i vazhdushme me dunja, nuk ka mundësi që ka qështjesht të zbutë e zemra. Nuk ka mundësi ka qështjesht kjo zemrë të përmullë të Allahot të përgjët. Prandaj, dalimi i jonë këtë problem, me gjërat e para që ndranë dy pika kryesore. E para, problemi i tyre në këtë rafsh ka qenë individual, për ndryshë shëqërja si kolektivitet i ka pasë më mirë me këtë qështje. Dhe e dyta, edhe ata që kanë pasë problem, këtë qështje, problemi nuk ka pasë rënjë, por ka qenë më tej për si përfasurë. Tërso të këne është e këmër ta. Ne kemi problem kolektiv, të gjithë musliman kanë problem këtë rafsh, dhe këtë problem ka zënë rënjë, fatkecisht që e bënd problematik të edhimin dhe shëllimin e kësoj studje. Kër flasën për zbutën e zemrës, këtu flasën për dy qështje themelore. Flasën për një proces që zbutje dhe flasën për një organ që quhet zemrë. Andaj,
çka nuk kuptohet me zbutjen e zemrës dhe çka nuk kuptohet me zemrën. Këto dy termina me rëndësi që ti kuptojnë për vërkuar më tutje me tërtimin e kësaj teme. Fëllimisht duha të flasë për zemrën e pastaj për zbutjen, ka se në qëse nuk njët zemrë, nuk njët as zbutjen. Çka është përqëllim me zemrën? Me zemrën është përqëllim a i vend që në te shikon Allahu Gjallahu Ala kualitet në rubin ti. Me zemrën kemi përqëllim atë vend nga cili varet kualitetit të gjitha veprave tona. Me zemrën kemi përqëllim atë vend i cili e përcakton çmimin e besimtarit tek Allahu Gjallahu Ala në Sinajin. Prandaj, ne kryjm veprime me shumë gjymtyr, me duar tona, me këmbë tona, me gjuhë tona, mirë po Allahu Gjallahu Ala shikon në zemrën tona. Në qovë sa ato zemra tërgujnë sinjale pozitive në raport më Allah në gjëllë uale, atër nga këto sinjale marrin kuptime dhe obligime tira shikrim. Por në qovë sa nuk ka sinjale pozitiv të mirë nga zemra, që nën kuptar, se gjyëtyr mund tjetë të drejtuara në adhërim të Allah në gjëllë. Por zemra mos tjetë drejtuar, atër në drejtimi i gjyëtyrve dhe Allah në gjëllë uale nuk kanë dhërë të mëtëve të madhe. Kjo shumë në cita kuptur. Nga se zemra i jep kuptim adhurimeve, ajo i jep kuptim të gjitha obligimeve që shumë dhe Allah Gjallahu Ala. Prende Allah Gjallahu Ala, aty shikon, dhe Allah Gjallahu Ala prej nga aty vdersa, dhe përshkaf të që i zemrë në shkoblen. Prende kjo është përqëllim. Dhe i dërguar i sallallahu a zemrë ka përmen në hadith në njohë të Elbani ibn Salih, dhe në ditë të tjera, është përmend rëndësia që zemrë. Dhe një nga këto aditë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përmend duke thënë, inna fil jasadi lamudgha, idha saluhat, saluha al jasadu kullu, wa idha fasadat, fasada al jasadu kullu. Në trup është një copë, mishi, është një gjymtyrë e brendshme, e cila në qoftë se është në rregull, atëherë i tërë trupi dhe tërë qenje dhe gjithë të vepre që përvejkë, që ka në varësi e krej avrimëve tona nga zemër e pasër. Dhe në qovë sa aje nuk është regull, par regullësia e sajtë dhe të parte dhe të cëfrijet dhe të gjithë të aktivitet tona dhe të t'i bënd të par regullëta dhe të t'i bënd të papranëmurët e kalau që në uajtë. Përëndaj, ne kemi nevoj shumë që projekt jetës tonë, angazhim ju një vazhdushmë të jetë kujdesit për këtë zemrë, të njëjë me këtë, nga se Allah është nga Gjerani më dhe ndërruar shpëtimin e gjithë kujtë për neve e ka lidhë në ngushtë me kujdesin të ndë e këtë zemrë. Sikur se Allah është nga ura për men, nga fjallët e Ibrahim të alësa, jau me laje i fa umanë, vë la bërru, illa men e të Allah në kalbin, selim. A ti nuk do të bëndë dobi, malun vë la bërru. Pasuria e asë fëmijët. Pos ajë që vije me zemër të shëndosh. Pos ajë që vije me zemër të shëndosh. Andaj shpëtimi i gjithë kujtë për njërë. Dhe pranimi i veprave. Dhe gjithë ato që ne shpresujmë nesër. Ti gjenë në anën e peshorës ku duhet në rëndërë e anën e peshorës. Të gjitha këtu janë të mbarë në me, me zemrë. Me zemrë nuk kemi përqëllim, do të të tëmë atë gjymtyrën, atë organin, po thëmë, do të atë fizikë, që e bënë rolën e caktuar në trupin e njeriut, po kemi përqëllim një brendit mrendshme, që është vendi i imanit, është vendi i vendimarjeve, është udhëheci i qenës njeriut. Pra ndaj, kjo zemrë, duhet të zbutet. E qëfar në nënkuptojnë me zbutin e zemrës? Zbutja zemrë në duhar nënkuptojnë që kjo zemrë të jetë e but në pranimin e aso që vijen nga Allah o ato qërë. Për shumë, ju e dini se shtuza apo është e but dhe në qovë se zhytim në uj e thith të uj. Apo? Andaj e fut shtuzën në uj dhe kërë ndjirë bëhet e rëndë, për shënë rëndë nga se ka thithë ujë në cilë kërgjyë.
Nëse në qovë se e merë një tullë dhe e vendurës me kuj, apo ajo do të lagët në aspektin si përpacurë, por nuk do të ditë asin nga ujë. Kjo është zemra, disa zemra futën kuran dhe nuk përfitojnë nga kjo kuran asin më tepër se lagën me te. Dhe të tërë, ajo që kanë diku kuranin të arës aspektin si përpacurë vetëm, duke se kanë diku, shihe, po e mërmendja, po nuk ka të për të zemë. Për e zemre e butë është e butë, dhe nga butësia saj dhe përton të gjitha polet e saj kurani, fjallat në gjendë e uara, fjallat për gamele së në lovë së në. Zemre e butë që të është e zemre cila ka një nivel të lartë dhe më shmërisë, kur të shë njëri të ngratë i dhimëse, kur të shë njëri në gjendje të vështirë i dhimëse, madje, zemre e butë është e zemre cila e instalën sistemin e mëshirës, dashurisë dhe respektit brenda familjes. Ka ardhë Aqra ibn Habis të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e ka gjetë dërguarin sallallahu alaihi wasallam duke lozur me nipat e tij. Dhe e shudit, si ka mundësi njëri, një burë shteti, njëri që ka autoritet, njëri që li ka ndikim madh në arenën ndërkombëtare, në atë kohë, të mirë në fitet plos me ta. Dhe ka thonë ojtë nërguar e Allah, unë i kam 10 fit, dhe asë një prityre nuk majnë me se e kom putë me një harap. Me qëfar e lijin i këtë nërguar i sërë Allah sërë ta, e qëfar të bëjon për një zemër që Allahu e ka shvesh nga mshira. Për një zemër e ngurët, e cila nuk këthejen asë parafimet e ti, e në me parëm të mund tjetër. Për një mesitor që dhimë shumë, kër i ka vdek Ibrahimi, djani pejgamberi s.a.s. e ka parë të ruarin s.a.s. duke qarë, duke rrëdhë ljoti, i ka me dhe tjera s.a.s. për qarë, kësë ka rëndu sa e është pa emocione, i pa ndisëm, ka thënë, syri i qanë, dhe të zemrë është të knasë me caktimin e Allahot a s.a.s. Përëndaj, kjo është e zemrë, e cila ka mëshim, ka dashmëri, ka respekt, ka dëmshmëri, një zemrë që është zhvesh nga individualizmi, jetën për të tjere, jetën për të tjere, e ndonë gjithë që për të tjere të kështë mëra. Prandaj, ata që kanë po zemrë të butë, ata kanë jetuar për të tjere, kanë jetuar në shërbim të tjere, dhe sa herë, ndoshta për shkak të rëthonëve të caktuara, nuk kanë pas mundësi edhe ndënje nga gjërë, që mos t'i ndonë për të tjene, nuk kanë mundur, zemra se ka pranu, që edhe vetë të morën. Pra dhe është përmen, se Ibn Omeri, radiallahu ta'ala anhu, është mësu që gjithë mund të ndonë gjithë për të tjene. Kjo e zemra e bukë. Një natë, ja ka s'jelë ushqimi, ndonë, për ka qitë borë. Ka thëmë, a asë kush nga jësë do t'hanë në bukë. Ka në t'ni kemi ngërën, kemi përfundu. Ata s'ka asë një fqik të fukare që të dhjetë hanë në mundë, s'ka asë është dhurë, asur të nuk mund të ha. Nuk mund të ha vetë, si të ha vetë. Paramendoj këtë zemre cilë, nuk paramendoj që tjetë egoist, individualist, edhe pse këtë rast, nuk bëjë fjallë për këtë qështje. Për bucije zemre cilë, diri këtë mosë, apo diri këtë mosë është elastike, po që kushtimisht, sa që nuk pranën, edhe në këtë situatë që mos të ndonën tjetër me tjetër. Andaj, kjo e zemër e burë, e cila, dhe tëtë, e ndihë një mënyrë të posaqme, përmendin Allah të dhujetë, e ndihë një mënyrë të posaqme, të veçanë, fjallë Allah Gjellewala, fjallë e pejgamberi s.a.s. e pranën me një herë, pa amendje, e pranën pa kushtime, e pranën pa e shtyrë, pa përmendime, e pranën pa interes, pa epsh, i nështruët Allah Gjellewala, ju përshkak se i përshtatet, i nështruat Allahu të azogjen, ju përshkak se duhet, përshkak të njerëzve, por zemra e detyron të nështruat, dhe se bëhet në fjallë për fjallë Allahu të azogjen. Othmane radiallahu anhu ka thënë, leutahu dhe të kumbukune, lema shemri atë në kelami la, po të ishin zemra të në regun, të putë asa duhet, nuk do të ngopesh në kur nga fjallë Allahu të azogjen. Kur ta gjëran, kur ta përmend Allahun te barekotuara, është një ndjenjë posaçme që kjo zemër e lëshon në të qenë njeriu, në momentin kur kërkohet për
bëj saj që Allah të mëshruat. Për ndër kjo është zemrë e butë. Një zemrë të është e butë për balë, si ku që cika fjallëve të Allah Gjellewala dhe fjallët për kamerit sallallahu aleyhi vësallam. Pa dyshim se të arriturin dhe të kjo zemrë nuk është i letë, kalane për procesin ndryshme. Dhe duha të atër një gjithë në ruar, se të gjitha ato që i kam përmenë në djetarë të hershëm, se ndikojnë në zbutë në zemrës, jam i bindur se i kemi ndëgjuar më te për së djetë herë. Nuk janë të shka të reja që do të cilim në sonte, dhe që e këtë se kam di. Si duhet, si duket, këtë duhet të përdore që të zbutë në zemrë ime. Që të reki për arete? E pse atëre, duke i pasur këto parametje, nuk është zemrën e butë si duhet, a dini për të arsye, nga se ne me këto mjete nuk godasim në vendin e duhet. Kjo është problemi. Paramendoje për shembull, ta kesh, ose të kesh nevoj për një qekat, që godet me te, apo ta blesh shtrejt në dyqan, dhe pastaj të vish me te shtëpi, dhe të godasësh me te, për shembull, gjambat e shtëpisë. Apo, qëfar do të do? Do të do se nuk do të kesh në kontrol, një prekje e thjesht të të thamë të tërin. Ose, për shembë të godasësh me te në sungjerin e dhomës u flakë. Qëfar do të do? E godet me fuqi i sungjerin dhe të këthejë në kokën tënde. Dhe kur të jetë kokën tënde, të flakosë. Mund të del gjaku dhe kështu të shkosh në kaj që i kemri që i bërë të duha. Qëfar që kërë kjo e godita së në gjirë jashtë në bërë? Qëfar do të thotë aje që të ka shirë? Do të thotë kjo nuk është për të godit së në gjirë. Apo kjo është për të godit një shqetër. Pravat godasa tje e shqipa këtës për si në kukur të. Pra ndaj, Kurani dhe fjale për nga mire sa oselle. Duhet të din ku me godit me te. Plën nga musliman me Kurani godasin gjuhën e tyre. Nga se rëndësish për është që të lezat. Fjallë nga muslimat nga është me Kurani godasin vesht e tyre, nuk të përtojnë në tutje. Godasin gjërat e jashtëme. Mirë pa ke përbuar në do njerët të godasësh me shpallë nga Allah Gjellore këtë zemër, në të provash pasaj se si reflektor kjo goditje, përndaj thëmë se ne këtë mjetë i kemi, nuk të mungojnë. Dhe tëra që ka mundësu dhe të bëgësh për kujtim, asë i më tjetër. Por në qëfë se nuk e kuptojmë rëmësin e kësaj teme, dhe në qëfë se nuk e kuptojmë se ku duhet të godasë në këtë mjetër, atëra edhe ligjërata tjetër e rozë me këtë temë dhe tjetëra tjetëra do tjenë me ndaj në një nivel të kufizuat të dikimit, jo si kurse të duhet. Të shumë të jenë ato mjetër që i ka përmen djetarët, që ndikon e zbut në zemës. Unë i kam përzirë 3 apo 4 që të tasë për tu. Me nëse gjitha këtu janë praktike, dhe ne duhet që nga të ligjërat të bëjmë një program praktik që shërbejmë në pika që i përmendim në zbut në zemës tu. Shkaku i parë, apo mjeti i parë, që duhet të përmendë në zbut në zemës tu, a e dini cilë është ta luti për Allah Gjellewala për nëzbut zemër. Kjo zemër nuk ka mundësi ashtë i loj fizioterapeutit, ashtë i loj masajët i loj, ashtë asë gjithë të zbutën. Ska mundësi. Nuk ka ndër një medikamentit sa kuar cëmë qofë se për nëzbut zemër. I vetëmi që e ka ndorë këtë zemër dhe mund të zbutësh, Allah Gjellewala. Sare ke luti Allah Gjellewala për nëzbut zemër. Kur ka qenë hera e fundi që o Allah, ma bëz zemrën ti me të but që të ndikohet nga Kurani? Kur ka qenë kjo lutje formuluar herën e fundit nga vetja jote? Këto është problemi jote. Në gjërat, subhanallah, shumë ma thjeshta e lutim Allah në Gjallahu Ala. Dërsa në disa gjërat që janë vendimtarë nuk banë pasur në Gjallahu Ala, ne nuk i përdurim të duan. Edhe kjo nuk është rastëshme. Nga se duhet të athëm dhe nërte që është i dhepshëm, por duhet të kuptojnë breqit dhe njësohemi. Dhe zënëruar, duaja, lutja Allahu Azza wa Jalla, nuk bërë
kuran nga vetja jote. Asnjëherë nuk vihet duaj as rezultat I vëmendjes së ndër. I vëmendshëm dhe kriptologjë dorë nuk vihet kështu. Që kjo është një shembull konkret. Ti me siguri të vetëm të ndër I duke munduar që ta kujtosh një datë historike një të ndër kur e ke bërë këtë dua. Do të nuk gjen. Nuk gjen se ndonjë që lut Allahu dhe wala me ta zbuzuar. Ose gjen për ka qenë para 2 viteve, ose ka qenë shumë herë. Apo e ku problemi? Dhe në ruar lutja thash, nuk vije nga maturia jote. Lutja nuk vije nga aftësia intelektuale jote. Nuk vije lutja si pasoj e vëmendës të ndër. Por nga vije lutja? Lutja vije nga frimzimi Allahu Xhelalu Ala ndaj robit, kur Allahu do një robit t'i jap diç, I a jap për mes inspirimi që ta lutë. A kuptove? Allahu Xhelalu Ala kur do me t'i jap diçka. Si të japa që për punë të mira që nga se lutim atë, të inspiron dhe të mësën që ta lutësh. E kur ta lutësh, atër sikur që ka unë plasën e basur Rahimullah, kur Allahu vendos një robit I jam veç, I jam sën lutëm për te. Nga se Allahu Xhelalu Ala ka thënë në Kur'an, u e idha se e leka I badi anni, fe inni karim, u gjibu da'umët e da'i I da'i. Kur të pyesin ty e Muhammed, rëptemi për mua, një mafër, I përgjigjim lutje sa ati që më të rrë. Dhe Allah Gjellua thakë, në kale rabbukum u dhuni, e se gjellëku. Dhe Zotë të ka thënë, më lutë një mua, ju përgjigjim. Prendaj, në qovë se ne e lutim Allah Gjellua ala, për gjithë të kësaj dunjaje, dhe ajna përgjigjet. Edhe pse pa to mund të paramendohet tjetër. Dhe Allahu Xhelalu Ala ka kërkuar prej neve që ta lutim këtë rast. Ata mërmëren që kur e lutë për ditë që për hirë të saj Allahu të ka kriju, nuk të jashtë. A në dhëruar duaja. Vëllaj, duaja, ju edhem që e ka dobi e të gjimë si adhurim. Por duaja të mësën që ajo që lutë Allahu për te të bëhet prioritet ju tjetër të ndatë. Për shakë, në qovë se ti je duke paramenduar me mori mu, për asë një nuk je duke shkruar, e asë nuk je duke foli për te, për vetëm me ndjeki. Rëndë duke menduar dhe për I këtë për vetëm vetëm. Kjo është shumë si përfasore. Në qovë se e flet me diken, apo, fillon të bëhet edhe më e qartë, se që ka qenë e qartë në kokën tënde. Nga se kur do të më tregu dikujt, apo, ta duhet ta formulosh realisht çfarë po dalti. Dhe shkon duke u kristalizuar. Nëse edhe e shkruan që të mbetet e shkruar për të, duhet të jetë edhe më e qartë. Prandaj, mund të jesh shumë gjëra me dëshirën vetën tonë. Por në momentin kur ne kërkojmë nga Allahu Xhelalu Ala, gritet nga shkolla e 10-15 në shkollën e parë të prioriteteve. Dhe provoj kështu. Çdo gjë që Allahu ne lut, vetëm kur e ke lut, ajo me automatizëm fillon të bëhet më interesant, më e rëndë për ty, se që ka qenë vetëm atë ku ka qenë imagjinat. Prandaj fatkeqësisht një musliman shumë për mirë kemi në fushën e mejdanit të imagjinatave. Atje I kemi dëshirë, por nuk kanë kaluar në lutje. Bardhi imagjinatet tua në fushën e lutjes do të konkretizohen. Prandaj lutja ndaj Allahut Xhelalu Ala është sikur se ka lutur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Allahu Xhelalu Ala në shumë lutje që Allahu Xhelalu Ala t'i zbukurojë. As nuk mund të askur vallahi përveç Allahut ta zgjerë. Askush. Lutje në çdo vend, në çdo moment, ku do të qoftë, që Allahu ta zgjerë zemrën, që ta zgjerë zemrën që kur të dëgjohet fjala e tij të përmbledh këtë zemër. Ti nështruar, të shpejtar në kryen obligimeve, mos jetë e ngurtë dhe fuqishme, që mos në kërë mundësi të depërton të fjallë e lartë të pare këtë. Mjeti I dytë, I cilë në ndihmon në zbutë e zemrës është të aktivizojmë, shika këtë fjallë të aktivizojmë nga së është e qëllimtë, nuk pa e dhemë kështu sa për oratori, për po e dhemë së është e qëllimtë, të aktivizojmë, për
praktikisht, për çdo fjalë që po e them, e ka të më thënë vetë. Ta aktivizojmë praktikisht besimin në botën tjetër. Nga se, ne kemi problemi këto, na besojmë botën tjetër, por është teorikisht e dhe ide aktivizuar. E kuptuar? Duhet tjetë praktikisht i aktivizuar, dërsa e është teorikisht ide aktivizuar. Po të ishte teorikisht i aktivizuar, së kërëm kërëm kërëm. E dhe dhe më kërë është teorikisht i deaktivizuar. Qëka në kuptat? Ekziston këtu, por është off, i fiku. Dhe gjithashtu të është në fushë të teorisat, i vetëm ku na e dim se ekziston. Edhe në atë fushë, ku e dim, atë e është i fiku. Atër së farë dikimi dhe të këtë? Dhe në cilën mos ka qenë i aktivizuar këtë besim të këpare tonë, dhe në atë mos, sa që ata gjithdo dhe të kanë parë, para më nëmë kur dikush e shenë gjenetit me sytë e ratë këtë dënjatë. Janë të kuptim të pasha si këtë, po kanë jetuar, po thua e se po e shurit. Malik ibn Dinar ka thonë, unë nuk e di, si mund të flanë rahat një njëri i cili e dinë, por e dinë si pas kuptimi ty dhe jësë pas kuptimi tonë, i cili e dinë se gjenetin biterë duke u zbukuruar, dërsa gjehnemi në ndërë të vazhdimisht në kërëndezën. Qytet njëra. Ata si e një shembu, e se nga me gjenetë së mundë në kuptu mirë, se nuk jene në të bunë. Apo, na do të besinë që ka nga kjo bunë për ta kuptu drejta. Për shembu. Ti flenë në katin e 5 të palatit të. Apo katin e 5 të tjetë. Në katin e 6 dhe në katin e 7, janë disa njështë të sënë, jenë duke pregadit një dhurat marra mërëse për ty që ti kur s'ke pasë dhurat, asë nuk e ndëgjullat. Ti e ke ndëgjull një kush me marrë dhurat 5 milion euro, po ke ndëgjull. Do të tëmë, kjo është nërë. Êshtë di që kur s'ke ndëgjull, asë kush në këtë bud, këtë lejqimi se ka marrë. Kur duke pregadit kjo? Në katë në gjatë, bëjty. Një katë bëjty njështë duke pregadit një dhurat, që ti kur se ke ndëgju për te, asë kur se ke pa, ma di asë nuk mund të imaginash qëfar ka me dhona. Dhe atë janë duke punu nalë. Apo? Dhe ti pështërish me flejtë po. A të zë gjumit? Nuk zë gjumit, nuk. Po së nuk flejti. Nuk zë gjumit nga dëshira, këdhimisht, a ti vëllë qëfar është kjo. I parëma në 10 milionara, këdhe në përësish, a ati jatë. Thu që jam në gërë skaqë, ka si më ka thonë, sa dësë të shkëmbenja, ma ti e për është. Apo? Pastaj këtë të kanë kru, kur t'i marë qëfar dhe të bëjë, do t'a ndërrej shtëpinë, do të bëjë këtë, me njërë plonë, të nëtë në gjumës në zera. Pse? Pse një katë një ty, e po, ti nuk përishe ata përshka kurit, për ata të janë. Ata t'ka një mru, ja për jemi ne, jemi duke pregadit një dhurat, të modër, t'i flera, si të posë t'kare në ata, në më gjestë ata si, kur s'le në më. E pas kësoj, ata në katën e 4, në katën e 5, ata në katën e 4 të kanë dhonë, apo kemi me të rahë, rahje që asë kush në këtë botë së rahë. Balke po firma, kur që firma, që shanë me të rahë të jodë. A të zëgjumit? Flera, atë së gollet, më rahë, flera, e ndronë krahën, në atë flera, jo, vëllë, atë. Pse? Pse e kete aktivizuar praktikisht besimin e tjetë? Për këtë është, atë zë shkabru. Apo, ndërso e ta e kam pas të aktivizuar në raport për hejtë. E nëra me flejtë, e kam paramenuar. Ta shumë po flejtë, ndërso Allah po i thënë gjenetit zbukurohë për apë të njërë dhe e zbukurohë. Sigur se, Allah Gjellewala e thërën Gjibrilin. Paramena kërë duhet në qëtë dhe. Po, e thërën Allah Gjellewala Gjibrilin e dhe shkën gjenetit. E shikon Gjibrili gjenetit, ka bukurit e shumë të përna Gjibrili që të gjithë shepa. Gjibrili nuk e shepa që këtë buat Allah. Apo, Gjibrili shep bukurit, mahnice, edhe në qilë dhe në tokë që Allah ka kryuar. Para me ndoni kur të mahnitet Gjibrili. Pasha, apo të shemë nga dunjani me kuptu? Një njëri i cili kur një dhe vetë nuk ka po telefon? Kur? Hecë s'ka po telefon, kur? Nuk dhe nga s'ka është.
Ati njëri u mjadhore dhe serin e portën të rëvëna Nokia, I duke se është njëri me I posë në burtë, po? Këse I kur s'ka posë? Êshtë normal që e gëzua të denë më kja që farë kam, mundëm që më një pullë që duke e shtyri, kur të flasë me dike, o është e mundës me që me kam këtë, subhanë Allah, me dhësë njëri me I posë në burtë, pëse? Se në krasim me gjendin para prakës I ka qeni varë, kej duke se ka të dunje. Mirë po, hajtë prava këtë telefon, tja ja përshdojat fëmisë të, qëfar bërë, ne përplasë për tokët, qërë, qëka është kjo tullë? Apo, që se pranaj këtë, pëse? Këse e ka po iPhone 5. Për këtë nërësirë? E të është paramëret Gjibrilit që ka po, apo, atë që ka ti kusë këmë të imaginash, nga bukurit, mahnice, të mbretrisë e Allah gjënë në uana në qilë. Kur këtë pasanik, Dhe kur Krishti ka po çdo gjë, është krijesa e vetme që mund të shëtitë për të gjitha rrallë që ata ka krijuar. Askush nuk mund t'i afrohet Allahut sa Xhibrili. Kur ky mahnitet nga xheneti, para mëna sa është I bukur me Allah. E si do të jemi ne fukara që kur s'ka po bashkë se ti pjesë probe të dunjas. E pastaj I thot largo ti. E ai pastaj kuaj ja Xhibril, e ata shkojnë ai ha. Thëtë begamberi së vëllasën lëmë, apo, mahnite, shumë fyshtë më tijë përse I rapo. Ka fjallë Allah vëtëm të zëgjeni. Vesh një fjallë Allah I konë, zbukurohu. Dhe Gjibrili I ka hunë mendja, në kuptim nësi, nga bukuria më që ka po. Për pak qohës të apëtë. Pare më nëmë kërë zve qasë kështë, zbukurohu. Zbukurohu, bëj ty është. Po, bëj ty është, për ty është duke zbukurohu. Allah kjo, këni kjo, ka një ndikim pasashmë të tura. Edhe në në tjetër, gjëhnemi, është duke unë ndezë, është duke unë ndezë. Para në ta, në kone pejgamberi që ose, ka kaluar që 1400 vite, po? Para në ta, në atë ku, ka thonë pejgamberi sërë Allah, sëllëm, I shtetja të I nërë dhe në rëbija. Është anguar zjarit të kësot I vetë. Pse është akuar, ka thonë, ekele ba'di, ba'dan. Qërë këtë kjo? Nga ndezja fuqish me zjarit, është, nga ndezja fuqish me zjarit, është akuar zjarit të këzutu këtën një pjesë e imja, apo, po e ngrën pjesë e tjetër. Shiko zjarit, po e ngrën zjarit. Nga ndezja e modhe, zërë në mundë. Fe edhin Allahu lehefi në fesejt, Atër Allah Gjellewali ja ka liruar që dyhere të shryhet atër. Para në njëri me thonë, mbaje frimën, e mbaje frimën, e mbaje frimën, e mbaje frimën, e mbaje frimën, do të bëjtë sasë Allah, në njëre pa, shohë për njëre. Kështu ka kërkuar zjarë që një frimë të shanë spaku për të liruar pak ka energjin djekëse që e komërë në nësaj. Dhe Allah ja ka liruar dyhere që dhe të bëjtë. Ka thonë pejgamberi s.a.s. Vapa më e madhe që e gjeni në duke, temperatura më e madhe është e gjenimin, një frimë më të madhe. Apo një frimë e gjenimin është dilli. E para me ndo si janë mushkrit mrena tje, pra, që prej saj dalin këto frimonje. Dhe iftafti acari më I madhe që e ndimi këtë bot është frimë e dytë e gjenimin. Aj që jetën kështu të përbohë të në gjeneve. Allah në komë si një vetë zemë e mundë, komë. Ka se gjenimi e thetë këtë kërësia. Bukuria e gjenit e thetë këtë kërësia. Njëri që shkon të këvareza, dhe I shqiton këtë këvareza, duhet shqiton për tej dhejë që është një këvareza në dërmu. Që të dikon zemë e ti, ti ishe dy varë njëri e njëri për tjetëri. A edhe se ndo shta njëri aty është, duke u dënuar dhe njëri të dhimshë. Njëri aty mund tjetë që janë futur brim njëri tjetër nga dënimi madhe Allah Gjellewala, nëse tjetër afer ti është duke u begatuar, begatit madhe që gjithëm të Allah Gjellewala I e hapë dritore ka gjeniri që të shikëm në vend në ti që Allah ka pregatit për te. Ti e dinë se këtu do tjetë përfundimit, këtu do të përfundimit të gjitha ndërët e tuja, të gjitha kvalifikimet e tuja, këtu do të përfundimit të tëra e që ti ke imaginuar këtë botë që ta rrishë, krejtë të përfutan. Meditimi I vërdush në kësoj, aktivizimi I kësoj bindje të vërdurme se kja që e kanë aktivizuar drejtë, kanë dëzruar, vëllaj kanë dëshmuar për zbutje të zemës.
I bën gjozi Rahimullah ka përmen duke thënë se janë shpërhuar një herë me ngurëtësim të zemrës. Qëka në kuptonë ngurëtësim të zemrës? E ka përmen dhe Allah Gjendeluala për nuk e kanë dirë këtë përmenje. Êshtë falër, për nuk e kanë dirë falën si duhet. Dhe me njëherë, ata kanë gjithë ndishëm, ne imi ndishëm shumë shënditin fizikë. E ata kanë qenë shumë ndishëm shënditin e besimit. Për shumë, dikush për ju e tash, po ta përjetoj një thjerë në zemër. I duket një mësër se duket për mduket. Edhe njëherë thjerëja, qëfar bërë? Shqetësohet maksimalisht. Edhe si reflektor kjo shqetësim? Me konsultim mjekësuar me njëherë ato. Me njëherë. Se për tjo për shëndetin, zemra një qka për më shtërëngar, në që duket, mos është një përdhënej infrakti, ku e tjo në qëfar, me njerë të këllipë. Nështë kur zemra është e shtangu në namaz, në këndi, asë gjë, ne thejmi, hajë, shalë, bëhat mirë, shalë, nuk konstruim mjekur, nuk shikon qëfar të bëjmë, dhe pëse kështë në ngemi i zemra është namaz, vë Allah, shumë ma i kështë dhe ma i rëzimë, se është në ngemi në rafshin fizikon. Dikush e përmenë Allah Gjendeluala, 33 herë, subhanallah, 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 Wallahi, emnin e ndënje, po them që banane është një, po kjo është gjendë e jurë, emrin e telefonit tine, përmenë në pëtën bëjtë të kushtuarën të shtatën. E më shtasën emrin e të gjithë, subhanallah, nuk është e bujt për balavërinit, përmenë sa Allah të të gjerë. Qëfar ka mërë? I ka ndërëmarë, me njerë e masë të duarë, qëfar ka mërë? Thot, me njerë, ka filluar ta kërkoj kumë ka humë për zemrë, ka dikun ka shkuaj, e ka kërkuar të njerës të vafër, jam unë me ta, do është ta modestia ma sjetë, të tja nuk ishte kemë. Kam shkuar të djetarët në ligjerat, do është ta tja më sjetë, nga, kërkoj atje, kërkoj, vazhdimir duke kërkusi, ka humë knetësia të rime, jetohet për te, i ka unë për zemra, së nuk e paramendan jetën, nuk mund me në frimë për te. Qëfar ka përë? Kërkoatje, diri sa thot, vendosa që shkoj të këtë i mërët. Thët ullet e marizën dhe paramendoja gjendën time këtë bje këtu. Paramendoja gjendën time këtë vetëmua. Paramendova këtë largohet të gjithë nga më pasuria ime, autoritetim largohet, apo largohet familia ime, të gjithë largohet betën të vetë muar. Paramendova kur të vitë më ullin dy melekët dhe të më pyshën, kur shënë zërë të vetë? Qëfar do i dhe më në ty në të? I bën gjohë zira i mëna. A i cilin thuhet për te, se në ligjerat të ti kanë marë pire të gjysë milion njëri atë. Kjo njëri cilin thuhet për te, se 200.000 mëkatar janë penduar para ti se nuk do të bëjnë mëkat më Allah të gjithë. 200.000 njerë. 100.000 njerë të kam pranuar islamin në dorë një mëgjotë. Kënjëri e ka kërkuar zemën atje, se i ka umbë nga si adorim. Dhe e ka gjithë të dhekurit duke paramenduar se këtë, duke paramenduar këtë, aktivizimi i bindje se të të vdes, e rikthej, e rinqave. A ne si kusaj elektroshuku, apo ti tenton, moment caktuar, e godet, kthejet një përse tjetë. Andaj ku e ki, ahireti është elektroshuku i zemër, du me vendur zemër, me vëndinjeve të me gjenet, apo me vdekje, me mejrajke, me varë, me qëta këtë me godit vërdimisht, do ditë në gjallë me lejnë avatë të gjerët. Zbutën. Pra daj aktivizimi vindjes se kemi me vdekje. Por praktik, ju e ta aktivizaj, a, po një me, po mire po hoqa, do të vdesim, sa i ta shpron me në të. Jo kështë të rrba. Por praktikisht të shkim gjurëm të këti besimi. Praktikisht. E si është praktikisht? Po që ta dhe praktikisht? Ke vendos me shkumë pushim. A ki vendohet me shkumë pushim? Shprish punë, halat me shkumë, së që më bëgjet kërë të shkumë pushimin, ose ke qëmë tërmi në shambu. Ke vendohet me shkumë pushim. Dhe ke mbledhë para, ke mbledhë këtë, prakë me shkumë u knaqë, ke vërë të të venit, ke me shkumë. Dhe në moment, një dhimbje të përshkërë ka zemë. Të mjeku, mjeku dhe gjendë një kështë njërë.
është gushtuar një damar, apo I rëndësishme zemrës, ka mundësi që 24 orë nuk I jetë ato. A I thush që vanderës në të përshkene e pushim të një këshumë që përbohë? Si në rektor praktikisht, lojmë I mjeku se mund të tësë njësë. Hëndimin e të gjitha projektin ato, hëndimin e të gjitha punë dhe Allah, s'ka asë të takë, nuk asë të pijet, nuk asë shfarë pushimit, apo? E nuk dëshëm që vdekja në demoralizat, nuk dëshëm që vdekja në e hut, në cilë dhe këtë bodhë në që të halal jo, por e si dhe shemë konkret, se si reflektor praktikisht në ndryshim dhe planeve tona, bitë një se kemë vdekë njësër. Andaj, kanë qëndruar në gjami 2 djetarët, e një orë të sëlejtë. Dhe, kanë thënë se ne duhet që ta përkutur njërë tjetër. Dhe njëri e ka për tjetërin përdojnë, e ka thënë, e me mua qenj me një vendën kur përkutur shumë mirët. E ku është një vendë, kanë shkuar të këvarët. Edhe I ka thënë janë mujtë e varët, edhe ka thënë, për shamu si të thëtë, njëri janë me Abdullah, tjetë janë Muhammed. Ti dhe të Abdullah o Muhammedit, o Muhammed, a përsham këtë varë të përdojnë? Këtu është njëri varëvosë, po është për siguri. Ky me mujtë me uqut është, po të mundësi në letë, është e imi nuk e meritu, praktikisht pa aktivizuj besimit. Ky po, kishtë e mundësi të ngritë, që fa do të bëndër? Allah e thërë, do të punon të përmesim dhe zemës tjerë, do të përmesim të rëmoz dhe ti, për menë, nga zetje poshtë, ka fa, që ka nukëshoj më njëtë. Thërë, nëse aja tje poshtë nuk ka mundësi, ti që ke mbetë nëtë ki mundësi dhe pak andaj, vazhdoj e misionit ti, vazhdoj e atë që aji ka dëshmira. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, një ditë kur ka kaluar për varrezave, ka thënë, kabru men hadha, vori I kujt është ky? Ka filluar e keni varrosur para një javë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ky njeri do të dëshironte që të na që ka të jepte, të ngritet, të I falë dy rëqanë. Krejt që ka ka të jepte, më qënë për dy rëqanë. Ti mund është nga! E pse nuk I falë? Pse ti hala pret më ratje ku është, e, ta shë kuptuva. Andaj aktivizoje këtë aspekt të rëndësishëm që të zbutët zemra, të jenë aktive për modë kryesë o adhërimën dhe Allah Gjellë Huala. Ti prejtëra po si duhet. Andaj njohja dhe aktivizimi I besimit në ahiret, pa dyshim me njerë Allah Gjellë Huala, pa dyshime mahnitës e zemrë të tonë. E treta që duhet të përmendë në duhar është nga to që e zbutit zemrë me lejnë Allah Gjellë Huala është që të largohemi nga debatet sterile, të pafryshme. Nuk ka premjeteve që e ngurcojnë zemrën, diqë, më e rrezikshme për zemrën, se sa debatet e pafryshme për stilë, mos pajtime të. Këtë tha kështu, a I bërë kështu, a pa e qëfar tha, a pa kjo hoqë, a se po flanë, si duket ka rëshitë, si duket ka bohë, këtë kja, Kënë e ndërgjanë, kështu duke bisedu. Dije se, kjo ka arë si pasojnë në burësi në zemrë. Wallahi, billahi. Nuk ka mundësi të jetë zemrë e dikujt e budë e të fletë për tjerë të qërë. Kjo është e përmëndëshme. Kjo që unë e parë thërë, po të parë të tonë për e kam sëmëtë. Kënë shku të kërëbim një Huthejn, rahim o Allah. Rëbim një Huthejn ka qenë një që, nëtë njerës ka shku të ka ju për dinë ti, veç për të shiku. Ullja ti ka qenë këtë dukatë. Shikimi ti ka qenë dukatë. Imam Ali ka qenë një vogël, ku mëna ti e ka kapur në krahë dhe e ka dërguar të grebim në Huthejn. A s'ka putur shumë nga që të bërë. Por mëna I ka thonë, hudhmi së tihi, këmële të hudhe me ilmi, mërë nga sjellë e ti, mërë nga përullja ti, para se të marrësh nga ti e ti. Ta shky është grebim në Huthejn. Ka shku I ka thënë, o hoqë, qëfar të mërmene për filonin? Ka thënë, lëmë në të hinë në të fusin në bajë, endës kemi përfunduar me vetën tonë, në përfunduar, ta një vazhdoj me tjetër tonë. Rej përshamu t'i shesë të blëzit tonë, motat muslimane, unë në debatojnë për punë të maqë, Allah, I shqipin bazë gjallë me tonë, që Sheikh Al-Bani, Rahimullah, me tonë gjallë, do të hezitani në ufuta të debatat. Kush e ka mirë, e kush e ka keq, a është këto në regullë të që bëjtë, në regullë të a është mirë, këtë që ka bukët, pëse mërë Allah, pëse mërë bukët të punë, pëse, kush që ti,
asë nuk pyjtë kush, për shemur, disa njerës mirë me dëpunë, për Allah, nga njerët tja me përshypje, se në qupë se kjo nuk fletë, u shkatru metin, hamë të lila që ki po fletë, ka një, ka me mire qështë, që kur mësë në funa për to, Allah, u me të shetë keqë, ka një mëskipë, keqë mëskipë për mële, ti në qupë nuk e sharon një punë, se e ka këmire, ka keqë, një mëskipë vale, nuk jetë u me të keqë, Allah, për fjallë tona, por ti e të keqë për humbit e kosë, ti e të keqë. Prandaj largoj mos pajtimeve, largoj problemeve, largoj debatet pa frikshme, largoj marjes për gujt të njerëzve, largoj marjes ato që nuk të përket, nuk është për ty kjo ma, largoj, çdo gjë që nuk të përket, që se mirësh me të, ta forcon zemrën, merë ma që të përket ola, ajo që është punë e jo tja, deri këtë punë. Ka si ka pas gatjetare që të cilët, vëllaj, kanë shpresuar, ka shpesuar që barën e përgjithit ka mërë shërbëti, qaj këtë rahatë. Imam Shafiur Rahimullah ka thonë, kisha pas dëshirë që krejtë diturin që njështë e kanë marë për meje, të marën e të hajvojnë nga kushe kanë marë. Qëka më duhet me dita nga kushe kanë marë? Smirë me dika tjetër. Prandaj, vëllaj, lërgimi nga të debate dhe gjallja kume që në krymë punë, këshilin me zveti, porosia e mirë, të ndihmuarit bëtë mara gjitha këtë më të zemë. Sikur që e kam pas tradit, asat në pegarmeti së asat në ditë në muadit, ku ka thënë, tera e lëbina, nuk me nësa. Eja që të besojnë për nësa qaste. Nëzme që farë thejme, nuk thime shtu bërështë, apo, por, brendia jo, qëmë që si kjale, eja të përgjëllu për nësa qaste. Eja të arrenojnë një hujnë për nësa qaste. Eja tja njëllosin deri një vlau musliman për disa qaste. Dhe kënë buson zemrën në luat. E jetë besojnë për disa qaste, që këmë halin tonë gjendën ku kemi arritë, të ndihmojnë me zvete për të përmirësuar gjendën besimin tonë, kjerët e që këna përket. Pra ne praktisa që nuk të përket, merë në atë që të përket, së mund të zemrën me lejnë Allah të zhërë. Dhe e fundi që duha të përmendin, kohatë të kësajtime, të madhe, kohatë të këti projekti, të madhe jetësorë, që ka shumë gjëra që mund të përmendin këtu, e fundi që duha të përmendin në uarë është, nga ato që e zbut e zemrë, janë edhe veprët e mira. Për veprët e mira, duhet tjenë të tëtë, intensiteti kryës tyre duhet tjetë konform, përputhje me në kursin e zemrës. Qa në kuptan kjo? Qa në kuptan? Ti e ke një mur nga qeqe dhe e ke një mur nga betoni fuqeshme. Duhet me rënë mëtë. Me godit mure nga qeqe, sare duhet për me rënë mëtë, me aftën godit je mirë njëre dhe rënë tonë. Apo? Ndërso murin nga betoni fuqeshme, sa duhet me godit për me rënë? Shumë herë. Ma t'i ka disa ndërtesa që janë shumë fuqimisht ndërtuara edhe me ndonjë bulldozer të fuqishëm duhet shumë herë goditje për ta drillë, mështosën për ta rëmohë. Ne zemrët i kemi si kurse shtylla e betonit, dërsa e godasëm si kurse shtyllën e qelqësën. Në ojtë buna, dhikë, dhe të edhe është subhanallah. Subhanallah dhe të edhe subhanallah, kë ashtu ke grëvish zemrën Allah. Unë e ojsh me Kur'an, alhamdulillah, dy faqe ditje, kur se lovë. Ma dhe dy faqe ditje zemrë, më bekër në më zbutëm. E ti, hësane ke godit, me sa a jetë ke godit, duhet shumë me godit. Duhet shumë Allah me përmen. Ebu Hurere, radiallahu ta'ala anhu, ka thënë, unë e përmendi Allah vetë me estaghfirullah. Në subhanallah, alhamdulillah, nuk e dhjetë. Po vetëm me estaghfirullah 12.000 herë ditja. Pse 12.000 ditja? Gëse shpatimi i vrasës në ato ka qenë 12.000 dinarë. E ka më mune, e ku vrani nëfës, që së shtë janë kërështë zotë, e ku vrani zotë të kresë, duha t'ja shpatimi me 12.000 herë me të në falë, zotë. Gëse më parës mërë, a zi duha t'ula, a ne e dhe një stikëfari për një atë. Së pa e buborera, transmitu si bëjnë në ditëve, 12.000 herë atë. E qëmë se morë në krasim të shabër, ne dhe ajë e shemë me sa parën sa e buët ti me këti zemrën të ndatër.
Asaf të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do thot me gjithë pasrinë që ka pas, dihet lezimi i tyre i Kuranit. Dihet përmendja e Allahut të Gjallë. Dihet falja e namazit. Sa janë falat? Sa kanë gjeruar ata? Sa e ka përmend Allahu Gjallë ata? Sa ka më për mira? Me gjithë thash, nëse i ka kaplu një ngursi, ka qenë shumë si përfaqësuar, që në një goditje është larguar. Dërsa me ngursin dhe shtresin e kësë në ngursin e zemrë tona, sa duhet të godosë në vërgohet. Dhe kur them me vebrat mira, kam përshim me goditje të vazhdushme, shumë me vebrat mira. Me përmenet e lojën e muala, e me namaz dhe file, me sadaka, me kuran, me gjitha të pun, tjetë me vërdejnë safsit më dha, për aqë sa është edhe nivelli i stresat të ngursin e zemrë tona. Prandaj që se përmendim Allahu Xhelalu Ala, çdo përmendje është një goditje. Çdo lexim Kur'anit është një goditje, çdo namaz është një goditje. Goditje nga gjetarët, do ta shohësh se me lehen Allahu Xhelalu Ala do të zbutë zemra jote. Mirë po, pa adhurime, pa përkujtime, pa dije, pa u marë maqëna për tja, e kështë në rratë. Wallahi ju thëmë, me jetu njëri në ishu, që s'ka së haram asë kur që eqë, i ngurcuat zemra, veç të shiku kurme. Apo ngurcuat zemra. E lere më tëmë kjo fesat që në dhe thëmë, apo tëmë kjo zhveshje, parlamentse, e trishtushme, tëmë kjo dunje, e madhe që në ka kapuar, apo gjitha këto kurme, që janë shumë të rrezikshme për zemrën, a thua, Allah, sa është kështesu në ngurcimi? Përfundua të thëmë se, Asaf të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për të parë e kam pas një ndjeshmëri shumë interesante të identifikimit të ngusimit të zemrës. Kam qenë shumë të ndishëm në ndikimin negativ të dunjas. Dhe posa e kam jetuar kë ndikim me automatizm ka në buar. Andaj e kam përmen edhe disa legjera tjera rasën i bjumeje se me të është shumë vendisus për njëre. Ka qenë i për ndeve, dhe ndeve ka qenë te për komode, ka qenë ndeve komodoj. Ka ndeve që është si kurse do të një makinja thjesht, ka ndeve që është Mercedes, ka ndeve që është BMW. Ndeve të kështu, ecë ma shpejt, ecë kvalitet, në dëgjan, ka diqka që së në dëgjan, është shumë e përstashtë një kumë me ndurë, të mytë duke ecë, e ndeve të jam lëk. Ka pas një ndeve të lojt më të mirë. Dhe duke ecë në taj ka e kuar se dëshmëria për këtë ndeve tash nga komoditeti fizik, po depërtojnë në teritorit në zemës. Aja ka e tu, ta shek, aja ka, po ka qenë dishëm shumë aja. Edhe i ka thonë robin, i ka thonë shëptojnë dhe nga fyrë, ndale! E ka ndonë devën ka zri, ka thonë ljargoja frejt, ljargoja gjithë ato që i ka. E që fërndohet, për në duke ecë, ljargoja ljargoja gjithë ato. E që farë bëndë kam, jepi se bilina, jepi a prit dhe latë, jo zbuzojme i nuk këtë rejtë. E se përvazhdojnë me këtë, pësaj, shkaj zemra, u lidhë për dere. Subhana, shikoj që fa në kishme një. A e për cilë të kështu gjenë e zemrës, në që si të të hedrat, nani, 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 e në muzoj. Nuk mëj asë në nërë të më nërë fagë, nuk mëj, nuk mëj, nuk mundër. Ta për cilë gjenë e zemrë tonë. Apo që ndikujmë të medikamente. Por njëri që sot i kujtetësot, në to që e prishin këtë zemrë, që e ngurcujnë, atëre qëfar kuptimi ka morja medikamente, s'ko kuptim o, s'ko kuptim. Një njëri cilë e ka thuj kompën, e ka thuj kompën e tira, po, duhet me vendosë qëfar? Me vendosë në gipsë, me vendosë në, për me e forcu. E qëfar e të mjeku? Unë e kam vendosë, apo gipsën, por të dush me rejtër hafë. A e thëtë vrejku, edhe ka kompën gipsë dhe delë mua në futbol. Edhe ka thuj kompën për të alëm trefesh pashë. Pa disiplinë e ti, e ka u kuptimin e gjithë. Prandaj, gjitha këto mjetë që i përmendra, janë efikase atëherë kur jemi të disiplinuar në respektimin në regullë që të pengojmë depërtimin e gjërave që i ngurcojnë zemrën. Përndryshe nuk kanë kuptimin. Prandaj, gjitha këto ndërruar duhet të shndërrohen në projekte praktike përditshme që ne i përdorim e pas një kohë caktuar pastaj, të rishikujmë se si që në zemrë jonë përbalë fjallës Allahot të gjerë. Si që në zemrë jonë përbalë me të mërshme që vinë nga muslimanët,
sa që dikush për ideje, mund ndohë nga ngursia zemë nga loj, të hanë qëkolatë, të sërpa që si një mëtër, edhe hanë qëkolatë, pizza, pikë për si përsi përne që e shesit të kërvratë, bretë, kështë njërë, kërë qëka e për kërë, ngursia, të nashme, ekstreme zemës, e kështë më rratë, e kështë më rratë nga, fërë më rratë në më të këtë ngursia. Andaj Allah në madhë që të me izbunë zemëra tona, në raport me fjallë Allah që të uvanë, në raport me adhërimin e Allah që të uvanë. Rezolat me izbunë zemëra tona të mbalë, të lashe, problemeve të muslimarve. Ti imi si kur një trup, në dhimëse, ajo që muslimar të uaj, në të gëzohemi për atë që muslimar të gëzohemi. Por kjo arrijet është pas një mundi dhe pas një aktiviteti të vërdush me projekte praktike, konkrete, që kjo zemër me rejnë Allah që të uvanë. Allah është në i përëmëndja, unë me kaqë më t'i api fond, për sëllë Allah në Muhammed, vë në anë, në sëllë në sëllë në isë në në. Hoxha, Allah në që këtë për temën në bukur dhe trajtimin e këndshëm, zëllit në dëroft, neve si që matë një gjëmi të shkura, në përgjësi i du në gjithë në gjallarë, dhe lëmë në vita. Po, gjithë mund, ato që në kanë në rrutë, në që në kanë respektu, i kemi pajtës me gajdurat të bukur me veta. Kështu që edhe për një do të lejmë pajtësat e shnohë. Por ato e jonë që veçanë. Ne edhe gjithë si që jemi shumë e vidua, gjithë për hoqë allarët si në bërë. Masët dhe voqën nuk jemi, për në një për nështë dhjetit dhe voqën për një dhe allarë që në shantë e për në shtë. Pra për dhe se e vidua për hoqë në shantë e gjithë si që jemi, o Zotë të të lutemi, hoqës tonë e një së ramës, kolegu tim dhe vajt tim, ja shumë mirësi i pa fund, në këtë jetë edhe një dhe tjetër, o Zotë të lutemi, të ashtash dhijen dhe voqëmërin, o Zotë të lutemi, ja është atit forcë edhe dëshirë për madha për që të kontribuje për islamin dhe muslimanët, o Zotë të ty të lutemi që të ndërosh atë në këtë jetë, familjen e ti, prindit e ti, edhe të gjithë ata cilët kontribuje për islamin, ashtu si edhe hoxha jonë. Zotë ju ndërë gjithë, Allah është për bjeftë edhe ju më bëdhe, zë e që Allah ju më ishti pa fërë më që.